Shëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në televizionin e Kosovës. Sot nga aeroporti i Osjekut të Kroacisë drejt Prishtinës pritet të nisë 27 pacientë të cilët i mbijetuan aksidenti tragjik të Kroacisë. Lajmin e ka bërë të ditur për RTK-n deputetja shqiptare në kuvendin e Kroacisë Emina Lekaj Përlaskaj. Ndërsa atje po vazhdon të qëndroj ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveçla i cili ka thënë se po ndjekin nga afër situatën dhe po bëjnë organizimet për kthimin e të lënduarve në Kosovë apo edhe në Gjermani për atë që duan të kthehen atje. Do të ndjekim në vazhdim deklaratën e ministrit Sveçla. Pas aksidentit tragjik ku ne humbëm 10 bashkëqytetarë, tash jemi në fazën kur po mundohemi që t'ju shërbejmë pacientëve në maksimum. Gjithmonë në koordinim me institucionet të shtetit të Kroacisë, për cilat në jashtëzakonisht mirë njohës për punën e tyre, për kujdesin ndaj pacientëve, për kujdesin ndaj familjarëve. Lajmi i mirë është se tashmë kanë filluar lirimet e para nga spitali, do të 27 pacientë tashmë janë të lirë, janë të akomoduar në për hotelet e qytetit, ende kemi 15 pacient, ndërta 2 në gjendje më të rënd, a ekipet mjekësore po japin maksimumin e mundshëm që edhe gjendja tyre shëndetësore të përmirësohet. Në të njëjtën kohë, ne po organizojmë kthimin e të vdekurve në Kosovë, në mënyrë që familjarët pastaj të kryejnë rritet sipas zakoneve. Dhe të kthejmë qytetarët tonë në Kosovë për ata të cilë dëshirojnë që të kthejmë në Kosovë dhe në Gjermani për ata të cilë mendojnë të kthejmë në Gjermani. Ndërko, shoferi autobusit Dugagjen Lyta, që dyshohet si shkaktari aksidentit tragjik në Kroaci, është dërguar dje në prokurori, i prangosur dhe i shoqëruar nga policia. Mediat kroate raportojnë se ai është marrë në pyetje në zyren e prokurorit të shtetit, derisa pas intervistimit zyra e prokurorit të shtetit, do të marrë një vendim për rrjedhën e mëtejshme të procedurave. Ati është caktuar një avokat si pas detyre zyrtare dhe ai është mbrojtur në heshtje, u ka thënë gazetarve zëvendës prokurori i shtetit për qarkun në Slavonski Brod, Franjo Kopunic. Është bërë e ditur se sot do të merret vendim për masat e paraburgimit. Dje në orët e pasdites, në afërsi të rrugës Gjemajt Prishtina në kryeqytet, një person i armatosur ka tentuar që të grabis një argjentari. Dëshmitarët e këtij rasti kanë konfirmuar se grabitësi është neutralizuar falë ndërhyrjes së shpejt të disa qytetarve të tjerë dhe policisë që kanë arritur shpejt në vendin e ngjarjes. Grabitësi është arrestuar nga policia. Të nderuar televizionistë, kaq ne kishim për këtë edicion, do të takojmë sërish në edicionet e ardhshme me informacionet më të reja. Ditë mbarë sot dhe mirupafshim.